Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa ba'd. Falënderimet i takojnë vetëm Allahut të lartë madhruar, ndërsa përshëndetjet, salavatet janë për Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, familjen e tij, shokët e tij dhe të gjithë ata të cilët pasuan dhe e pasojnë rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Kur ndëgjojmë fjalët apo këshillat në lidhje me imanin apo me besimin, i ndëgjojmë gjithashtu fjalë se me iman disa njerëz e fitojnë xhenetin. Po disa tjerë për shkak që nuk e kanë imanin, për shkak që nuk e kanë besimin, dënohen me fjalën e Allahut me atë që ka përgatitur Allahu i lartë madhruar për të dënuar robët të cilët nuk i kanë respektuar fjalët, porositë e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam dhe janë dhënur pas epsheve apo janë dhënur pas dunjas. Prandaj disa tjerë që nuk e kanë imanin, nuk e kanë besimin, si dënim për ta është vendi ku mirët dënimi, është fjala për xhenemin. Prandaj besimtari musliman, nëse shiqon në lidhje me besimin se çka ka të bëjë apo çka ka për rreth imanit, për rreth besimit, shef me të vërtetë se ata të cilët e kanë imanin, ata të cilët e kanë besimin, kanë dhunti të mëdhaja, e ato dhunti nuk janë nga dikush tjetër, por vetëm se nga Allahu i lartë madhruar. Në këtë ders do të mundohemi të flasim diçka për dhuntit që i sjell besimi, apo dhuntit nimetet që i ka besimi. Allahu i lartë madhruar me një ajet kuranor thot: Kul inna Allaha yudhillu man yasha'u wa yahdi ilayhi man anab. Allahu i lartë madhruar është ai që i udhëzon ata të cilët don ai me udhëzu. I udhëzon ata të cilët don ai me udhëzu. E këtë fjalë, këtë ajet kuranor, Allahu i lartë madhruar i tha Muhamedit sallallahu alaihi wasallam kur mushrikët apo i dhujtarët asaj kohë disa njerëz thanë për Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, sikur t'i bjerë Muhamedit sallallahu alaihi wasallam Allahu diçka sikur se i ka pru Musaut alaihi salam më herët, çështja domon e shkopit që e ka pasën, pastaj e domon dorën kur e ka nxjerr prej xhepit mindilin apo letër e bardhë e kështu me radhë. Gjithashtu edhe sikur t'i bjerë diçka sikur se ishte çështja edhe rasti me Isaun alayhis salam, që Allahu ja ka mundsu domon me i shëruan, sebeb domon me u bë me i shëru të sëmurit e kështu me radhë me smundjet e ndryshme. E këto shifet se Allahu i lartë madhruar në vazhdim i tha Muhamedit sallallahu alaihi wasallam: Kul inna Allaha yudhillu man yasha wa yahdi man yasha wa yahdi ilayhi man anab. Edhe Allahu është ai që kujt don, domon edhe kanë don e ngrit Allahu i lartë madhruar. Imani, të nderuar vëllezër, është një shpërblim prej Allahut për ata të cilët i don Allahu i lartë madhruar. Besimi, është një dhuratë, një shpërblim që Allahu ja u jep njerëzve që don Allahu me ja u dhon. E disa njerëz në kohën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, kur e pranuan Islamin, dashtën me thonë se na jemi kënd ngritur edhe për që ata domon tash neve Allahu na ka zgjedh. Apo janë ngrit domon kur e kanë pranu Islamin, janë ngrit përballë njerëzve edhe duke thonë se ne jemi me merita e kështu me radhë, domon kemi pozita të larta dhe prandaj e kemi edhe këtë imanin. E Allahu i lartë madhruar i ka thonë Muhamedit sallallahu alaihi wasallam duke i treguar se yamununa alejke an aslamu kul la tamunnu alayya islamakum Belillahu yamunna alejkum an hadakum lil imani in kuntum sadiqin. Allahu i lartë madhruar i tregoi Muhamedit sallallahu alaihi wasallam se ka disa njerëz që pasi u bën musliman, thojnë domon se na për shkak që jemi kon ngritur dhe kjo dhuratë neve na ka ardhur. E Allahu i lartë madhruar pastaj ka thonë se ai Allahu nuk ka nevojë për këtë njerëzit më ngrit, domon pasi që ne u bën musliman më ngrit, sepse ai Allahu i lartë madhruari e ka këtë cilësi.
E njerëzit nuk e kanë këtë cilësi dhe nuk krahasohen me të. Ai Allahu është që ju dhuron njerëzve. Edhe njerëzit nuk ngriten te Allahu pse ata falen edhe e shohin veten se pasi që na po falmi këtu, na jemi tash të lartë, se i lartë është vetëm se Allahu i lartë madhruar. Edhe Allahu nuk i bën dobi njeriu me namazin çka e bën, me zakatin çka jep, me agjërimin çka bën. Allahu prej këtyre nuk ka asnjë dobi, por çka? Njerëzit janë që kanë dobi prej kësaj. Prandaj Allahu i lartë madhruar i tha Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, thuaj atyre wala kul la tamunnu alayya islamakum balillahu yamunnu alaykum an hadakum lil iman in kuntum sadiqin. Ai Allahu është që juve ju ngriti. Ai Allahu është që ju ngriti dhe ju nuk keni nevojë tash me thonë se na jemi të ngritur apo kemi diçka të lartë e kështu me radhë. Prandaj duhet falënderohet Allahu për këtë dhuratë që ja ka dhuru besimtarit musliman. Pra ndërprerë besimtari musliman duhet me dhurua Allahun dhe me falënderua atë pse ja ka dhënë besimin. E kush janë ata të cilët kënaqen me këto dhunti? Me këto dhunti, me këto nimete që i ka dhurua Allahu i lartë madhruar, kënaqen robërit e vet, besimtarët musliman. E Allahu i lartë madhruar thot: "Wa man yuti'i Allaha war rasula fa ulaika ma'a alladhina an'ama Allahu 'alayhim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa." E Allahu i lartë madhruar thot: "E kush i nënshtrohet Allahut dhe të dërguarit ti Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, fa ulaika ma'a alladhina an'ama Allahu 'alayhim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa." E kush i nënshtrohet Allahut dhe të dërguarit të tij, dhe kush thot se tash musliman e hyn fen islame, duhet me i praktiku gjithçka që është prej fesë islame. Duhet me praktiku gjithçka që vjen prej pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. E në qoftë se gjithë këto i plotson, atëherë Allahu i lartë madhruar thot: "E këta janë fa ulaika ma'a alladhina an'ama Allahu 'alayhim." Pra kënaqen me këtë dhunti që Allahu ja ka dhënë imanin, këta do të kenë kënaqësinë këtë botë dhe në botën tjetër. Në këtë botë të ngritur, se Allahu do të jetë i kënaqur me ata pse ju kanë nënshtruar atij. Allahu do të kënaqet me robët e vet dhe do të jetë pra Allahu prej atyre Allahu pra prej tyre kur do dalin para Allahut, Allahu për ta do të përgatitë shpërblimet. E përveç shpërblimeve që Allahu domon që i ka udhëzuar këtë botë, edhe ja ka dhënë këtë nimet këtë botë, Allahu do t'ja mundsojë gjithashtu atyre pra mu kënaqë edhe në botën tjetër, me qenë në vendet ku janë pejgamberët, me qenë në vendet ku janë njerëz të sinqert, me qenë në vendet ku janë dëshmorë shahidat, me qenë në vendet ku janë njerëz të mirë. E a ka nimet më të madh se me qenë me xhliset tubimet në botën tjetër bashkë me pejgamberët, bashkë me dëshmorët, me shahidat, bashkë me njerëz të mirë, bashkë me njerëz që janë sinqert. Prandaj Allahu atyre të cilëve ja ka dhënë imanin, i ka udhëzuar fenë Allahut, në fenë e tij, pra duhen me qenë të kënaqur se e kanë këtë besim. Edhe me shpresë se Allahu me këtë iman me ja mundsu me i shiju të mirat e tjera. Imani tek besimtarët musliman është në këto forma, apo dietarët islam kur kanë folë kanë thonë se i ka disa forma apo në disa mënyra e vren imanin tek besimtarët musliman. Pika e parë domon që e vren tek besimtarët musliman imanin është kitabetul imani fil qulub. Imani ju shkruhet në zemrat e tyre. Imani ju shkruhet në zemrat e tyre. E Allahu i lartë madhruar këtë domon e ka bot qartë me një ajet kuranor, më vonë që do ta përmendni, kur i shkruhet besimtarit musliman imani në zemër, atëherë ai vazhdimisht jetën e tij ka me qenë si praktikues domon i fesë së Allahut të lartë madhruar. Imani ka me qenë në punë të mira. Imani ka me largu prej punëve të këqija. Imani ka me bërë që t'i këshilloje dhe të këshillohet me vëllezërit e vet musliman. E gjithashtu imani e bën që me e ditë se kanë me dashur dhe kanë mos me dashur. Me kanë me jetu dhe me kanë mos me jetu. E Allahu i lartë madhruan këtë një ajet kuranor ku thot:
la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allah wa rasulahu. Thot njerëzit të cilët e kanë imanin, të cilët janë musliman, nuk i gjenë ata të cilët t'i dojnë ata të cilët e urrejnë Allahun dhe bëjnë armik të Allahut. Po gjithashtu, walau kanu aba'ahum aw ikhwanahum aw abna'ahum aw ikhwanahum aw ashiratuhum. Thot në qoftë se qofshin këta dhe prej të afërme, prej gjemve, prej grave apo prej prindërve kështu me radhë. Pse? Çështja e imanit të bën domon që ti je i lidhur me Allahun. E në qoftë se vjen dikush prej krijesave që i ket familjes dhe kundërshton këtë që është prej Allahut, atëherë ti je më i dashur, duhet me pas Allahun se këto. Prandaj duhet me e ditë se kën me e dash, kush ka përparësi, domon në zemrën tënde apo në imanin tënd, domon që duhesh me i rendit në çështjet e besimit. Ulaike, thot Allahu i lartë madhruar, këta njerëz që e kanë këtë besim, çka thot Allahu i lartë madhruar? Ulaike kataba fi qulubihimul iman. Këta njerëz që e kanë këtë besim, këta e kanë të shënuar imanin në zemrat e tyre. Këta e kanë të shënuar imanin në zemrën e tyre. Wa ayyadahum bi ruhin minhum wa yudkhiluhum jannatin tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha radiyallahu anhum wa radu an. Ulaika hizbullah ala inna hizballahi humul muflihun. Këta njerëz që Allahu jo ka shkruajt imanin në zemrat e tyre, Allahu i lartë madhruar do t'ja mundsojë me hinë në xhenetet që ka përgatit Allahu vetëm për robërit e vet. Që lumejt domon kalojnë në xhenetet, në vendet ku do t'i shijojnë këto të mira, khalidine fija, do t'jenë domon përgjithmonë aty, radiyallahu anhum, Allahu është i kënaqur me ta, edhe ato janë të kënaqur me Allahun. E pastaj Allahu thot, këta njerëz që e kanë këtë iman, që ju ka shkruajt imanin në zemrat e tyre, këta janë grupi i cili shpëtojnë. E këta janë domon grupi që e pasojnë pra rrugën e Allahut, rrugën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, dhe këta do të jenë pra të shpëtuar. Formë tjetër që e vren se imanin e ka në zemër të shkruajtur, ku e përmendëm më herët, e vren me veprat që i ka. Se nuk del aty me dalën, sikur se janë shenjat, kur dilshin rruga që me dal, këtu ka dalje. Nuk del kështu me të kallëzu. Me pas domon shkruajt me mirë, po çka? Me veprat dhe sjelljet e vren se është prej atyre të cilët janë imanli. Me veprat dhe sjelljet e vren se është prej atyre të cilët besimi i çon që të bëjnë punë të harit dhe besimi i ndalon që të bëjnë punë të këqija. Dhe besimi i çon që të gjinen me xhliset ku ka hajër. Tjetër pikë me rëndësi që duhet përmendat është halawatul imani fil qulub au fil qalb. Ëmbëlsira e imanit tek këta njerëz që janë me iman gjendet në zemrat e tyre. E shijojnë pra ëmbëlsirën e imanit në zemrat e tyre. Imani nuk është me kap diçka në formë, edhe me hangër, me shiju, apo me andi aromën e kështu me radhë. Po çka? Ai iman që volosët në zemër, që thamë më herët, e ka një shije, sa që kjo shije i bën që gjithçka që nuk është e mirë i bojnë stop. Gjithçka që nuk është e mirë për me u përdor, ky imani, pra kjo shija e imanit i bën që të janë larg prej këtyre. Muhamedi sallallahu alaihi wasallam thot, qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, thalathun man kunna fihi wajada halawatul iman. Thot 3 gjëra që gjenden tek një njeri, 3 çështje që gjenden tek një njeri, ky njeri ka shijuar ëmbëlsirën e imanit. Men kana Allahu wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma. Tek ai njeri që më shumë të e don Allahun dhe të dërguarin e tij për gjithçka tjetër. Pra ky e ka shijuar ëmbëlsirën e imanit. Dhe gjithashtu wa man ahabba 'abdan la yuhibbuhu illa lillah. Dhe kush e don dikan prej muslimanëve, prej besimtarëve musliman, nuk e don për diçka tjetër, por vetëm se për Allahun. Wa man yakrahu an ya'uda fil kufri ba'da idh anqadhahu Allahu kama yakrahu an yulqa fi an-nar. Thot gjithashtu, kush e urren që të kthehet në kufër, pasi që Allahu ja ka mundësu që të hijet bëhet musliman, thot ky e urren mu kthy në kufër sikur se e urren me u hudh në zjarr, apo me u hudh në xhenem. A ka dikush qef me u hudh në xhenem? Jo. Prandaj domon ai që gjithashtu domon ashtu si nuk don me hin xhenem, çashtu nuk do të me dash njeriu apo me thon se ti isha kthy më herët se çka jam kon. Sikur se disa që thonë më kthy se çka e kena pas të parë.
njëri ti kishte ndonë njëri prej vllaznive, çka s'pemani fenë baballarët që e keni pas. Ai djali domonia kishti përgjigjen, baba em valla ka pi alkool, unë s'po du më kthy ashtu. Baba em u kon s'ka fal namaz, unë s'po du më kthy ashtu. Baba em kur si ka ra Allah në sejdë, unë s'po du më kon ashtu. Prandaj besimtari musliman duhet të jetë prej atyre të cilët vazhdimisht mundohen që kjo ëmbëlsirë të gjendet në zemrat e tyre. Thot Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, gjithashtu lidhje me ëmbëlsirën e imanit, thot dhaqa ta'mal imani man radiya billahi rabban. Thot e ka shiju ëmbëlsirën e imanit ai që është i kënaqur me Allahun për Zot. Gjithashtu, wa bil islami dinen, edhe me feni e islami është i kënaqur që e ka si fe. Po gjithashtu, wa bi Muhammedin sallallahu alaihi wasallam rasulan, edhe me Muhammedin sallallahu alaihi wasallam pejgamber. Këto trija pra kush i ka? Ai e ka shiju ëmbëlsirën e imanit. Mirë po tham, jo vetëm e thon me fjalë, po çka në gjithçka që fton feja islame me qenë praktik. Nuk ka shiju ëmbëlsirën e imanit në qoftë se dikush thot unë e i besoj Allah të kënina kur gjo zban që ka porosit Allah. I besoj Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, ndërsa është urrejtësi më i madh i sunetit Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Unë e fen islami jam i kënaqur që e kam fe, ndërsa kur gjo zban që ka feja islame. E ky nuk e ka ëmbëlsirën e imanit. Prandaj ai që e ka ëmbëlsirën e imanit, pra i ka gjitha ato të cilët thret feja islame. Nurul imani fil qulub, kjo është forma tjetër. Ata të cilët e kanë imanin kanë dritë në zemrat e tyre, kanë dritë në trupin e tyre, kanë dritë në fytyrat e tyre, në sytë e tyre, në gojet e tyre, del dritë krejt, në durët e tyre, në këmbët e tyre ka shkojnë, këtë trupin e kanë dritë. Nuk vrejet kjo dritë ti me sinj, mirë po që me qka, e vrejnë se çdo herë kur është në pyetje diçka për islam, kjo i pari i prinë. E kush e qonë këtë? E qonë kjo drita Allahut e qonë, sepse imani është dritë. Prandaj, Allahu i lartë madhruar ka treguar në Kur'an ku thot: "A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Allahu nurus samawati wal ard." Allahu është drita e gjithë qiejve edhe tokës. Dritë pra. Pastaj thot: "Mathalu nuri kamishkatin fiha misbahun al-misbahu fi zujajatin az-zujajatu ka'annaha kawkabun durri." Allahu i lartë madhruar me imanin, me tauhidin që ja ka dhënë besimtarë musliman. Në tokën që njerëzit që kanë me këtë tauhid nur kanë. E ky nur vjen prej Allahut. Kjo dritë vjen prej Allahut të lartë madhruar. E shembullin e Allahu i lartë madhruar e ka prunë në Kur'an ku thot se mathalu nuri kamishkatin fiha misbahun المصباح في زجاجة الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار نور على نور يهدي الله لنوره من يشاء ويضرب الله الأمثال للناس والله بكل شيء عليم. Allahu i lartë madhruar këtë dritën që e bën shembull, thot drita e Allahut, tauhidin që e jep Allahu i lartë madhruar njerëzve, robërve të vetë, është sikur se shembulli i llamës kur e nëna qenë në mur, atë dritën kandilin që e ka, kur është tërësirë e bën dritë krejt. E ndezët me vajin, e përmend Allahu i lartë madhruar vajin e ullirit domon. E përmend thot, e ky vaj i ullirit thot është vetë dritë. Edhe pa e dhon flakën e ka dritë shkëlqen. Po thot kur t'ja jep shtot flakën edhe më shumë në dritë. Kështu është tauhidi i Allahut të lartë madhruar. Këtë shembull Allah ja jep njerëzve që kanë mendje. Me mendu se çka është tauhidi dhe çka është mënyra se kur ti e beson Allahun ashtu si e meriton ai subhanahu wa taala. Gjithashtu Allahu i lartë madhruar thot: "Ya ayyuhalladhina amanu Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa aminu bi rasuli." Thot o ju besimtar, keni frikë Allahun dhe besoni pejgamberin e Allahut. Yu'tikum kiflejni min rahmeti. Thot Allah ka me nda, jo vetëm me pas një rahmet, po ka me nda shumë rahmete, 2 pjesë rahmeteve ka me dhënë Allah. Prandaj besimtari musliman, wa yaj'al lakum nuran, duhet me pas parasysh se Allah kur thot me besu Allah dhe pejgamberit Allahut, i jep rahmet Allahu i lartë madhruar, atëherë duhet me shpejtu se pa rahmetin e Allahut kur gjë s'bëhet. As ki bereqet, as jeta jote s'mund me bë kur gjë hiç. Me rahmetin e Allahut ke artin këtë dunjë.
Me rahmetin e Allahut i fiton ti atë pasuri që ka ki. Me rahmetin e Allahut i ki fëmija do mon shpi që ki. Me rahmetin e Allahut çdo dlo prej të mirave që i ki është prej rahmetit të Allahut. Prej rahmetit të Allahut ti trun Allah prej sprovave. Prej rahmetit të Allahut ti trun Allah prej të këqijave. E prandaj kush e beson Allahun me besu në formën e duhur që meriton ai, dhe me besu pejgamberin e Allahut në formën çish ka porosit Allahu, çish është i kënaqur Allahu, atëherë Allahu ka porosit që unë jep rahmet atij. E pastaj gjithashtu tjetër çka, wa yaj'al lakum nuran. E pas kësaj Allahu ka më dhënë gjithashtu dritë. Dritë besimi, domthonjë që e keni dritë keni me pas. Tamshuna bihi wa yaghfir lakum wallahu ghafurur rahim. Me këtë dritë që jep Allahu i lartmadruar ju keni me hec. Edhe krejt njerëz që se kanë këtë dritë kanë mu frigu. Krejt njerëz që s'kanë këtë dritë kanë me thonë se ky është njeri mirë. Jo përse ato me thonë me pas këta. Se në qovë se ki menin që njerëzit të lavdrojnë, atër sa shkjo iman, nuk e ke shiju ambëlsirën e imanit. Po qka, Allahu, kur ta jep këtë dritë, atëherë do mund t'i je prej atyre të mirëve që i donë Allahu. Mirë po vazhdimisht do të më mundu. Mehabbetul imani fil kulub. Allahu e bën imanin që dashuria e imanit tjetë në zemra. Njerëzit pra, kur e kanë imanin në zemër, e dojnë gjithmonë. Gjithçka që ka të bëjë me imanin, ngasin mas asaj. Vrapojnë mas asaj. Gjithçka që nuk ka të bëjë me imanin, nuk e dëshirojnë. Po gjithashtu, zinatul imani fil kulub. Zbukurohet imani në zemrat e tyre. Lloj-lloj stoli. Saqë kur vren njerëzit, kur dekorojnë diçka, ku e shef s'ka të bëjnë kjo me iman, e din se ky zbukurimi që ka në zemrë është shumë më i mirë për sa ajo. Dhe nuk lakmon pas atyre, është çështje pas dunjas, si e kemi sqaruar edhe në derset tjera. Prandaj Allahu i lartmadhruar në Kur'an thot: "Walakin Allah habbaba ilaykumul imana wa zayyanahu fi qulubikum." Ai Allahu ja u bani juve imanin që të jetë i dashur në zemrat e juaja. Wa zayyanahu fi qulubikum, dhe gjithashtu e zbukuroi në zemrat e tua e juaja. Wa karraha ilaykumul kufra wal fusuqa wal isyan, dhe gjithashtu Allahu ja u bani juve me rahmetin e vet që ju të urreni kufrin, që mos më kthej më në kufër. Wal fusuqa, gjithashtu do mund të urreni edhe çdo gjë që të nxjerr prej fesë islame, që është prej çon ka gjunohet, çon ka mëkatet, ti me urrejt atë. Ulaike humur rashidun, e këta që e kanë dashur imanin në zemrat e veta, që e dojnë imanin pasi që Allahu ja u ka dhuru, këtë dritë që ja u ka dhuru, dhe pasi që e din se janë të zbukuruar me këtë iman, pra Allahu ka thonë ulaike humur rashidun, këta janë njerëzit e mirë. Këta janë njerëzit e mirë. Fadlem min Allahi wa ni'me. Mirë po mos i thosh që janë njerëzit e mirë. Mos thuaj se unë e kam edhe më ngrit si thama që kanë thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, se na tashmë se e kemi, na jemi kont mirë, por çata neve Allahu na ka dhënë. Fadlem min Allahi wa ni'me. Kjo është një fadilet, një vlerë që vjen jo prej dikur tjetër, një dhunti, një nimet, jo prej dikur tjetër, por vetëm se prej Allahut të lartmadhruar. Wallahu alimun hakim, se për gjithçka që thoni, për gjithçka që veproni, Allahu me dijen e tij, pra edhe urtësitë e tij ai din krejt. Prandaj besimtari musliman duhet mundohet që përderisa e ka këtë iman, ta falenderojë Allahun që ja ka dhuruar Allahu i lartmadhruar këtë iman. El imanu ka shajaratin rasikhatin fil kulub. Imani është sikurse një pemë që është me rrënjët e saj i thelluar apo i mbjellur. Është fjala imani, pra është e zemra e besimtarit musliman i mbjellur me rrënjë fell. Si kështu duhet me okon, edhe kështu duhet vazhdimisht më mundu me qenë. E ka bo shembull Allahu i lartmadhruar në ajetin kuranor, sikurse pema që është me trup të lartë dhe rrënjët i ka thellë. E çka thot Allahu i lartmadhruar? Alam tara kayfa daraba Allahu mathalan kalimatan tayyibatan ka shajaratin tayyibatin asluha thabitun wa far'uha fi as-sama. Thot Allahu i lartmadhruar, a nuk e keni vri se fjala e mirë, çështja e tauhidit pra, është sikurse një fjalë e mirë. Sikurse një fjalë e mirë, pa tauhidi pra është një fjalë shumë e mirë, edhe një çështje shumë e mirë për besimtarin musliman. Është sikurse ke shajaratin tayyibatin, sikurse ajo pema e mirë, është fjala për hurmën, trupin se e ka keni pa gjithë, asluha thabitun wa far'uha fi as-sama. Trupin e ka drejt edhe të fortë,
asluha thabit, gjithashtu rënjët i ka të fortë dhe thellë dhe nuk e luhat. Ata gjithë secili çka vjen ish një mesele kështu se po dushke me bë kështu. Qohet atje thot, shembull sonte, e veçojnë natën e Kadrit 27-ën, qohet atje del me lloj-lloj metode. Dikush qohet ban ndonjë mezhlis për atë natë, dikush qohet e ban një namaz të posaçëm veç për atë natë, dikush qohet thot është prej sunetit pejgamberit sallallahu alajhi wasallam me qua që mi vizitu teqe ku e diun se çka, neudhu billah. Apo me vizitu atje e qesin doni kime kështu që thonë prej pejgamberit sallallahu alajhi wasallam që s'ka bazë hiç, që është domon e vërtetuar që kam rri deri aty, e lloj-lloj domon mendimi. Prandaj ata të cilët e kanë imanin janë sikur se kjo pemë që e ka trupin të fort, mirë po edhe rajt i ka të fort as mund me lohat kur gjo. Prandaj besimtari musliman me iman që duhet, me iman që është i kënaqur Allahu i lartëmadhruar, është sikur se kjo pemë që i ka rënje të thellë. Tu'ti ukulaha kulla hinin bi idhni rabbiha wa yadribu Allahu al-amthala lin-nasi la'allahum yatadhakkarun. E kjo pemë i jep frytet atëherë kur kanë nevojë njerëzit. E din kohën krejt kur jep kjo dhe i morin frytet. E kështu është edhe gjendja e besimtarit musliman. Me tauhid, çdo herë kur shef diçka tregon se kjo s'është prej fesë. Prej kësaj pune dush mu largu. Kjo s'ka bazë. As Muhamedi sallallahu alaihi wasallam s'ka porosit. As sahabët nuk kanë lajmëruar se diçka ka ardhur kështu prej pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, është përcjell dhe kanë çu vend pas vendi atje domon çka i bën njerëzit. Prandaj me tauhid këto punë i largon njeriu. Wa mathalu kalimatin khabithatin ka shajaratin khabithatin ijtuthat min fawqi al-ard ma laha min qarar. Thot Allah i lartëmadhruar, e këta njerëz që s'kan tauhid janë sikur sa ajo pemë që s'ka rrojë hiç. E ka marrë shembull dietar kur kanë shpjeguar sikur sa handal, që është vjen mbi tokë, ndërsa kur ta kshish veç pak me anxhit shkullet më ran. S'ka rrojë hiç, nuk është e fortë. Prandaj i gjejmë disa njerëz që nuk e kanë rregulluar çështjen se kë duhet me besu, edhe kush është ai që vetëm duhet me adhuru, që e meriton të adhurohet, edhe si është mënyra të adhurohet më e plot dhe më e drejtë, kur vinë mendimet e njerëzve, ishtë mirë me bo kështu. Ishtë mirë me bo 70-ën, 40-ën, 50-ën, apo tjetërën se kish nevoj, jo metodet e ndryshme domon që ka i kanë njerëzit, po dushke me i qua që me lexuan diku se hat me të shumta, e në qoftë se dikush s'ka fëmijë, bën fëmijë, apo me qute filani, domon, dikush tjetër domon, në qoftë se thirr ezanin, dikush mendime çka i kanë njerëzit. Kur ta thirr ezanin me shti diçka në xhep, ai fëmia sfrigohet më, neudhu billah. Ai që e ka besimin, këto punë këti që ta onësh. Se për çka i që ta onësh? Se gjendja e këtij është atëherë me këtë besim, është sikur sa ajo bima apo një pemë, një frymë e vogël ja çetrojnë këtë jashtë. Prandaj lutim Allahun e lartëmadhruar që të na bëjë për atyre të cilët vazhdimisht mundohen që ta besojnë Allahun ashtu si e meriton ai të adhurohet. هذا وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وسلم تسليما كثيرا والحمد لله رب العالمين.